Një tjetër nye lidhse e Kosovës me botën. I nderuar kryeparlamentar, zoti Veseli, i nderuar kryeministër, e zëvendës kryeministër, të nderuar ambasador e diplomat, të nderuar ministra, kryetar komunash, zonja Zotrin. Për gjatë gjithë qytetrimit, urat kanë lidhur popuj, kultura, histori, ëndra, për një jetë më të mirë dhe kjo rrugëtim po vazhdon. Në segmentin e autostradës Arbën Gjaferi, ndodhen me gjithë shkëlqimin e vetë urat që kanë sfiduar mjeshtrit e inxhinierisë, statistikës, arkitekturës dhe është një punë e palodhshme e punëtorëve të Bekt Elenkas për dhuruar një pamje meritore në një projekt emblematik që është merit e popullit Kosovës. Ju faleminderit për ardhjën tuaj. Jemi në pikën që natyra është në harmoni të plot me njeriun. Jemi në pikën që transporti i madhrave, lëvizja e njerëzve, atraksionet turistike janë të qasshme si asnjëherë më parë. Dhe sot, edhe këto pjesë të bukura si Brezovica, Malet e Sharrit, Karadaku apo Brezi Kufitar, po hapin një kapitull të ri. Andaj, dhe t'ju urojmë fat në këtë rrugëtim të përbashkët, në këtë ëndër të realizuar. Urime e gëzuar. Më lejoni që të ftoj Niko Qirin e kësaj ceremonie e që është ministri i infrastrukturës, zoti Pal Lekaj. Urime, zoti Lekaj. Zonja dhe zotrinj, deputet, ambasador të akredituar në Republikën e Kosovës, ambasador grek Delavi, përfaqësues të shoqërisë civile, përfaqësues të kompanisë Bekt Elenka, kryetar të komunav, qytetar këtij vendi. Në veçanti, udhëhec të shtetit Kosovës, kryetari i kuvendit të Republikës, zotri Kadri Veseli, kryeministër i Republikës, zotri Ramush Haradinaj, zëvendës kryeministra e kolegë ministra. Gjithë ju të pranishëm. Në moton jo shpejtësis, po siguris, kampanjë e cila ka për qëllim vetëdijesimin për vozitje të sigur të pjesëmarsve në komunikacion, jemi takuar në këtë ditë të veçantë që të bëjmë prurimin e këti segmenti prej rreth 19 kilometrash të autostradës Arben Gjaferi, që i bjen të jetë segmenti parafundit, i cili paraprin për mbylljes e tërë projektit në fund këti viti. Sot, ashtu si para 7 muajve, kur u bë inaugurimi segmentit nga fshati Babush deri në Bibaj të Ferizajt, jemi akoma më të lumtur që me buxhetin e vendit po përmbyllim gradualisht edhe një projekt gjigant dhe shumë domethënës për vendin, për ekonomin dhe lidhjet e ti me korridoret pan-evropiane. Jemi duke shkuar drejt kompletimit kësaj autostrade, e cila Kosovën e bën më të plot, e mbush me më shumë potencial e energji për ardhjen e investitorëve, e do të jetë lehtësim për qarkullimin e njerëzve dhe mallrave me rezultate konkrete në zhvillimin ekonomik. Sot, po mundsojmë një qasje direkte dhe të lehtë për bukuritë e Brezovicës tonë, Kaçanikut piktoresk, për Ferizajnë si qyteti tregut, për vitin e bujqësisë të bukrau natyrore, për lipjanin e lasht e me vlera kulturore. Sot po e ofrojmë kryqytetin ton Prishtinën me këtë region dhe anasjeltas. Të ndëruar të pranishëm, këtë rrugë me standarte e sigurit e lartë të nivellit evropian e bëjmë të mundur që Kosova të zhvillohet ekonomikisht e në të njëjtën kohë po mundësohet lidhja e ekonomisë me vendet fëqinje, por edhe me ato të bashkimit evropian. Zonja dhe zotri, këto investime nënkuptojnë më shumë vende pune për qytetarët e vendit tonë. Sot, po prurojmë një punë e angazhim të palodhshëm të shumë djemve e vajzave që punojnë çdo ditë këtu. Ne, prapë së shpejti do të jemi bashkë për të pruruar urën më të gjatë dhe më piktoreske në rajon, një arkitektur e bukur dhe e qëndrushëm që jebë do me thënje këti investimi. Të ndëruar të pranishëm, sot
çdo fjalë është e tepërt. Sot këto pamje po promovojnë natyrën e bukur të Kosovës, e cila flet vetë. Nga ky vend zotohemi, ashtu siç e kemi thënë, që në fillim të mandatit tonë, që do të bëjmë çdo gjë që është në dorën tonë si ministri, me mbështetjen edhe të kryeministrit, të qeverisë e të partnerëve tanë strategjik, që mbrenda këtij mandati 4 vjeçar, Kosova të përmbyllet sa i përket infrastrukturës rrugore, që të kemi shumë siguri dhe zhvillim ekonomik. Duke ju thënë urime të gjithëve kjo ditë, e me që jemi në prag të festës së Fitr Bajramit, për të gjithë qytetarët të Kosovës, urime kjo festë dhe na u prift e mbara. Ju faleminderit për prezencën tuaj. Ju faleminderit, zoti Lekaj. Zonja Zotrin, më lejoni që në vazhdim të ftoj pranë jush kryetarin e Kuvendit të Kosovës, zotin Kadri Veseli. Faleminderit shumë, kryeministër, ambasador i Shtetit Bashkuara të Amerikës, Turqisë, zëvendëskryeministra, deputet Kuvendit Republikës Kosovës, kryetar të komunave këtu për rreth, urime kjo autostradë, e cila është një projekt i jashtëzakonshëm, i cili ne si qytetarë të Kosovës na bëm krenar për vetë faktin se Kosova për një kohë shumë rekorde është duke u shëndruar në një lider transformimit modern me infrastrukturën më të mirë këtu në region. Do shta dy dekada me parë, askush nuk e kishë besu këtë fakt. Do shta dy dekada me parë, kjo ka qenë një andër e mirë, e cila o parë vetëm jashtë Kosovës. E sot, në Kosovë, kjo është realitet edhe pëndullë. Arben Gjaferi u duke hidhur shtatë, Arben Gjaferi shumë shpejt në përfundim këti vitit, besoj se pali me kitë entuziasmin cilin e ka, deri me 28 nëntorë, që është një ditë e shenjtë për ne shqiptarët, do të qonë deri te kufiri me Republikën e Maqedonisë, e përgëzojmë Republikën e Maqedonisë për një hap historik marveshjen me Republikën e Greqisë njëjtën kohë, në mënyrën që të vazhdojmë komunikimin tonë ma intensiv, si shtetet pavarër e sovran, kjo liberalizimi cili o të indollë Kosovës, përveç liberalizimit të vizave cili do tjetë me bashkimin evropian, i cilin presim që gjatë fundit këti vitit edhe qytetare tanë të kenë mundësit lëvizin lirëshëm dhe të vendet bashkimit evropian, jemi të sigur për këtë. Njëtën ku është edhe kjo pjesë e liberalizimit e cila neve në kryon mundësit komunikimit me këto vendet bashkimit evropian, në lidhë me portin e Selanikut, njëtën ku ashtu si që jemi lidhur njërën më të shpejt me portin e Durrësit për të vazhduar pastaj edhe projektin që Qeveria Republikës Kosovës e ka së bashku me Qeverinë e Republikës e Malit të Zi, që të ndërtojmë edhe tunelin të lidhëm edhe me Malin e Zi. Kjo është Kosova jonë moderne, Kosova do tjetë lidere e transformimit modern në të vetë Balkanit, i ka gjitha kapacitetet natyrore, i ka mësë shumëti kapacitetet e veta humane, cilat japin mundësi, japin premisa që Kosova tjetë një lokomotiv e zhvillimit ekonomik jo vetëm Kosovës, po njëtë në kuatë të Balkanit. I falenderojmë gjithë partnerit për përkrajnë cilin janë duke edhen drejtim zhvillimit e perspektives euroatlantike të Kosovës. Gjithve urime kjo rrugë njëjtën ko pasi që jemi në vizilje edhe të Bajramit, i urojmë gjithë besimtarve muajnë e shenjtë Ramazanit për fundimin në rëndë parë, zotë ju a pranoft njëjtën ko dhe Bajramin urime gjithve. Faleminderit shumë. Zonja Zotrin është ndjenjë e papërshkrueshme të shohim vepra të tilla cilat zbardhin kudo në vendin tonë. Ndjehemi të jetë krenar pasi që një vepër gjithashtu madhështore, monumentale do të zbarë shumë shpejt, e që është ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Prishtinë. Kjo duart rokitje është për një punë fantastike që ka ndodhur atje. Na nderon me prezencën e tij është i pari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në vendin tonë. Zonja Zotrin, please welcome the Ambassador of the United States of America in Kosovo, Mr. Greg Delevi. Wow. Good morning, everybody.
It's great to be here as we celebrate the opening of this new segment of Route 6. I have to say, I've never gotten here from Pristina faster than I did today. It's just amazing. The power of constructing a modern freeway. So I was in December, Farazai, a couple kilometers that way, for the opening of the last segment, and it's great to see all the progress that's been made since then. It's particularly impressive to see the road taking shape through the difficult mountainous terrain where Bechtel's engineering expertise is on full display. Improving Kosovo's roads is vital for economic development. The closure of the M2 due to landslides last month highlighted the role that roads play in our day-to-day lives. We often don't notice them until they don't work. Kosovo needs good roads to move people and commerce and to attract the investment that it needs. Good roads such as Route 6 also help Kosovo increase its regional integration and build stronger relationships with its neighbors. Route 6 is more than an investment in Kosovo's roads, it's an investment in Kosovo's future. More than 70% of the workers on this road are from Kosovo. They've gained not only good wages, but specialized skills that will allow them to earn a good living here in Kosovo, even once the construction of this road is completed. And I wasn't planning to talk about our embassy, but I do want to say that a lot of the people that are helping to build our new embassy, which should open later this year, in the technical trades, the concrete and rebar and things like that, were trained on the road between Pristina and Tirana. So we were able to benefit from the good instruction that Bechtelinka provided to a bunch of Kosovo workers as well. So just like the people that Bechtelinka directly employs, companies in Kosovo are also gaining invaluable experiences and developing their expertise. They are creating jobs and enhancing private sector competitiveness. The construction process has extensively used local companies and materials through competitive tenders. This is the American way of doing business. It is estimated that almost two-thirds of every euro spent is returned to Kosovo's economy through subcontracting, salaries, or taxes. Projects like this, unfortunately, don't come cheap, and I want to thank the government of Kosovo for successfully resolving the long-standing issues regarding delayed payments. Their hard work ensured that this project will finish this year and that Kosovo can continue to attract first-class international companies. And I especially want to thank Bechtelinka and all of their teams and their partners for their hard work and dedication on getting us here today. You are figuratively and literally paving the way for a better future here in Kosovo. So thank you very much. Ju falënderit të nderuar ambasador Zoti Dallavi. Zonja Zotrin, për fund, para se të hapim këtë fotografi madhështore, më lejoni që të ftoj pranë jush kryeministrin e Republikës së Kosovës, Zotin Ramush Haradinaj. I nderuar kryetar i Parlamentit Kosovës, Zoti Kadri Vesheli, nderuar zëvendëskryenisha e ministra, nderuar ambasador, ambasador i Shtetit Bashkuar të Amerikës, Zoti Greg Delavi, ambasador e Republikës së Turqisë, Zoti Kivilçim Kilik, nderuar operator Bechtelinka, nderuar punëtorë, inxhinierë, arkitektë, gjithë ju që jeni meritorë për të arriturat e sotme, qytetarë të Kosovës, taksapagus të Kosovës, gjithë ju sot urime për segmentin e ri të autorrugës drejt Shkupit që po realizohet. Gëzimi i sotëm për mua është përgjys, e pse është përgjys, se e di si gjysmën e parë të gëzimit plot, pra ne shpejtit do të takohemi në fund të kësaj rrugë, pra në kufi me Maqedoninë, edhe vërtet është një mrekulli që ka pëndodhë në terenin matë fështirë, pra malorë, edhe e di se kur takohemi atje, do t'jemi shumë atë gëzumë, po kam besim plotë që do takohemi atje. Investimet në infrastrukturë janë të shtrejta, edhe për Kosovën, për buxhetin e Kosovës,
janë obligimi madhë, mirë po pashtu edhe efektin e kanë të madhë në ekonomin e vendit, pra krejtësisht e ndryshojnë fizionomin e ekonomisë vendit tonë, ja vetëm kaqë, e ndryshojnë pozicionin e ekonomisë tonë në raport me ekonomit fqinje dhe ekonomit matë larkëta, në raport edhe me investitorët potencial që kishin mujtë me ardhë me investu në Kosovë. Një parameter i rëndësishëm për investime është koha. Sa kohë i duhet një prodhusi me plasu produktin treg? Kohën e shkurton infrastruktura e mirë, pra kjo infrastrukturë që kemi ne, kjo infrastrukturë që kemi ne, pra që do ta përmbyllim edhe në autorrugë tjera dhe venit, na pozicionon ne ma mirë se plot ekonomi të rajonit. Duke qenë kështu, është me rëndësi që Kosova të jetë e përgjeshme, edhe të mos dështon në asë një obligim dhe vetin, në përfundimin e këtyre projekteve që janë kaqmadhore. Mos të harojmë në takimin me taksa pagus më të maj të Kosovës, në peshën e parë e kom pas të ullur Bektelenken. Po janë ndër taksa pagus më të maj në Kosovë. Kur i shtojmë kësaj faktin se sa operator vendor, pra marrin pjesë në operimin ekonomik, edhe punëtorët, atëherë me të vërtetë ajo që tha ambasadori Dravije se rreth 2/3 të këtij investimi mbeshin ekonominë e vendit, tregojnë se me këtë i kemi dhënë input zhvillimit ekonomik. Unë ju siguroj që gjitha institucionet e Kosovës, pra gjitha institucionet e Kosovës, gjithë spektri politik i Kosovës, e gjithë ne në Kosovë jemi të vetëdijshëm për rëndësinë strategjike të tyre projekteve dhe do të jemi në nivel të obligimeve të marra, të përgjegjësive tona, që vërtet përmbyllim me sukses projektet infrastrukturore të filluara. Urim edhe një herë kjo arritur, me fat bajrami nesër. Zoti Kryeministër Haradina, ju ftojmë edhe një herë në skem, pasi që tashmë do bëjmë edhe prerjen e shiritit, apo hapjen e shiritit që do të mundësoj edhe pamjen e re të autostradës Arbën Gjaferi. Më lejni të ftoj pra njush, Kryeministrin e Republikës së Kosovës, Kryekuvendarin e Republikës së Kosovës, zotin Dellavi, dhe natyrisht ministrin Pal Lega që të ngjiten në skenë dhe të bëjnë tërheqjen e shiritit për të hapur këtë panoramë të re të Kosovës. Në skenë ju lutem. Është një moment i shënuar, urime e gëzuar Kosovë, fotografia e re, panorama e re, urime e gëzuar. Natyrisht në duart rrugiqet tuaja, urime e gëzuar Kosovë. Në këto tinguj e vazhdojmë me koktejlin e rastit. Edhe njëherë faleminderit për prezencën tuaj. Urime e gëzuar segmenti i ri autostradës Arbën Gjaferi. Kjo duart rrugëqitje për një punë të mrekullueshme të punëtorëve të Bektelenkas. Urime Kosovë.